Leku po fiton pozita i gjithë një e më të forta në kursin e këmbimit kundrejt valutave kryesore. Në kursin e bankës e Shqipëris, dolari Amerikan ka zbritur nën në kufirin 100 lek për her të parë që nga vidit 2011. Valuta e shteteve të bëshkuare po këmbehet 99.1 lek, ndërko që kursin në rënje ndjek edhe euro, e cila këtë të mërkur këmbehet 106.4 lek rënjet të ndjesh me kapsuar dhe paundi britanik në vlerën 124.3 lek, niveli më jullët historik në kursin e këmbimit me lekun, që kur banka qëndrore nisi të ruaj informacionin. Për ekonomistët, fakti që euro është vlerësuar kej shumë për balë lekut, shpjegon edhe në nëndëshmimin e dolarit dhe poundit. Rëndje e valutës po e bën lekun në gjithë një më të fort, këto zhvillime kanë tendens të i bëjnë më të lira importet e malrave nga jashtë. Euro është moneda dominuese në këmbimet trektare, por edhe dolari Amerikan ka një rol të rëndësishëm, sidomos në treqet e lëndve të para dhe të karburanteve. Por një loj si që pëndot me euron, forcimi i lekut po godet eksportuesit që blejnë në shtetet bashkuarat e Amerikës.